Roz, të lutem jap bërtite, po mundojmë të përqendrohem. Peter, Roz, ndalo me njëherë. Është koha të përgatitemi për galan dhe ti nuk mund ta veshësh fustanin nëse je qunë djers. Çfarë po bën Xixa e agimit? Ajo po punon për një magji fantastike për galan. Ku janë të tjerët po bëhet vonë? Qetso, shoqe, ne erdhëm. Shkëlqyeshëm. Jam gati. Për çfarë? Në rregull, Spike. Një mall. Do të bëjmë tart. Shh, shiko. Faleminderit. Por ky është vetëm fillimi. Rritërima, i sollemi shtetu. Po. Do të lëndohen ata Xixa agimit? Të betohem që jo. Tada! Interesante. Çfarë zgjedhjeje? Bukur apo jo? Edhe mos u shqetësoni. Do të shndërrohen në miq në mesnash. Prisni! Kthehuni! Ata kuaj duhet të rishnin karrocën ton. Si do të shkojmë në gala? Si do t'ja bëjmë tani? Më falni. Ju djem, e keni bezditë të rishni karrocën ton deri në gala? Oh, po. Sigurisht. E vogla Poni, e ëmbla Poni. E vogla Poni, dikur se dhja çdo të thot miqësia. E vogla Poni, ju ma mësuat këtë mrekulli. Aventura, Argëti. një zemër e bukur. Plot guxi. Pak mirësjellje, nuk është tënë. Këto magjia i plotëson. Të mijat mikja Poni, miqësia jon do të zgjat gjithmonë. Vajza, më lini të hy. Patjetër, Spike. Në asnjë mënyrë, ne po vishemi. Po, visheni? Më falë Rariti, por zakonisht ne nuk veshim rroba. Më vjen keq, Spike, por disa nga ne kanë ende norma. Akoma nuk më besohet që sonte do të shkojmë në Kanterlot, në vendlindjen tonë Xixa e agimit. Edhe më e bukur është se do të qëndrojmë bashkë gjithë natën. Nuk e di ç'të them, Spike. Të shohim se si ti jetë. Do të jemi paksa të zëna. Të zëna duke u argëtuar. Oh, mirë. Mos u shqetëso, Spike. Të gjithë ne do të kalojmë pak kohë bashkë. Shkëlqyeshëm. Sepse kam planifikuar shëtitjen time prej vendasi në Kanterlot. Duhet i tregoj Rarit i xhevairët e kurorës, kurse Mollëmlës pemën e princeshës me mollë të arta. Edhe Pitja Roz duhet të shkojë në dyqanin tim të parapalqyer të petullave. Të nxitojmë atëre. Hia! Më falni? Unë... Po të mos ishe shoku i fshinjes son Rariti. Nuk më besohet që erdhëm më në fund këtu. Pas gjithë atyre që imagjinuam, realiteti kësaj nate me siguri që e bën natën më të bukur në botë. At the gala, at the gala, in the garden, I'm going to see them all. All the creatures, I'll befriend them at the gala. All the birdies and the critters, they will love me big and small. We'll become good friends forever, right here at the gala. All our dreams will come true, right here at the gala. At the gala, I will sell them all my apple-tastic treats. Hungry ponies, they will buy them. Caramel apples, apple sweets. And I'll earn a lot of money for the apple family. All our dreams and our hopes from now until hereafter. All that we've been wishing for will happen at the gala. At the gala of the royals,
prince, they will meet fair rarity. They will see I'm just as regal at the gala. At the gala. They will find him, my Prince Charming, and how gallant he will be. He will treat me like a lady tonight at the gala. This is what we waited for, to have the best night ever. Each of us will live our dreams tonight at the gala. At the gala. Been dreaming, I've been waiting to fly with those brave ponies. The Wonderbolts, their daring tricks, spinning round and having kicks. Perform for crowds of thousands, they'll shower us with diamonds. The Wonderbolts will see me right here at the gala. Oh, we've gone for all we dreamed, our happy ever after. Finally will all come true right here at the grand gala. At the gala. I am here at the grand gala, for it is the best party. But the one thing it was missing was a pony named Twinkie. For I am the best at parties, all the ponies will agree. Ponies playing, ponies dancing with me at the grand gala. Happiness and laughter at the gala. At the gala. At the gala, with the princess is where I'm going to be. We will talk all about magic and what I've learned and seen. It is going to be so special as she takes time just for me. This will be the best night ever. Into the gala we must go, we're ready now, we're all aglow. Into the gala, let's go in and have the best night ever. Into the gala, now's the time, we're ready and we look divine. Into the gala, meet new friends. Into the gala, Sell some apples. into the gala, Find my prince. prove I'm great. As a Wonderbolt, Didn't need to sell, to fight, to prove, to woo, to talk. Into the gala, and we'll have the best night ever. At the gala. Po! Kjo do t'jetë nata e paharrueshme. Doni ta dini pse? Sepse të gjithë ne do të kalojmë kohën e galas së bashku ose jo. Princesha Celestia. Oh, Cica Hakimit, shkënaqësi të shonë sentime të dalluar. Oh, jam shumë emocionuar që jam këtu. Kemi shumë për të thënë njëra tjetrës. E po të dua për kramehi gjatë gjithë mbrëmjes që të kalojmë shumë kohë së bashku. Pikërisht këtë shpresoja që do të thoje. Vito orari ti, por jo shumë shpejt. Por nuk dua ta humbas atë prit. Sillu natyrshëm, por mos u sill ftohtë. Nuk e humbas dot, nuk mundem, ai është gjithçka që kam imagjinuar. Madje është më i mirë nga se kam imagjinuar. Oh, pa, shiko, një lauresh. Ha, me duket se po më thëret, pikërisht këtë kisha dëshiruar. Mirë ditë, amik. Je i uritur? Si një kajl. Ç'dëshiron të provosh? Moll sheqeri, tort me moll, moll e skuqur, moll me kanellë? Do të marrë të tortën e madhe me moll. Faleminderit shumë, zotri. Jeha! Shit artikullin e parë që minutën e parë, ashtu siç e prisja. Je gjithmonë i uritur pas shfaqjes, apo jo, Sorin? Po! Torta ime! E shpëtove! Faleminderit. Hej, s'ka problem. Hej, unë të njoh. Ti e Poni që na shpëtoi në luginën e reve dhe fitove garën për fluturuesin më të mirë. Po, unë jam, më quaj Ylber. E po, Ylber, me sa duket aftësitë tua na shpëtuan përsëri. E po, të paktën shpëtuan tortën me moll të Sorinit. Dëshiron të shoqërohesh me ne? Oh, sigurisht që po, pse jo? Do shoqërohem me
vetë tima! Pista e ndritshme e vallëzimit! Ponit e pashëm të festave! Orkestra e bukur! Është ndritshme, e bukur, elegante! Dohet të kërcej! I'm at the grand galloping gala. I'm at the grand galloping gala. I'm at the grand galloping gala. It's all I ever dreamed. It's all I ever dreamed. Woohoo! It's all I ever dreamed. Yippee! I'm at the grand galloping gala. Këtë kam ndërruar gjithmonë. Përshëndetje. Unë jam princi Bluebat. Unë jam Rarity. Shiko, që trëndafili bukur. Deshe të thoje ky trëndafil? Faleminderit. Më shkon me ngjyrën e syve. Lauresha ime Vogël është me njerë pas fesës. Ti pas ke qënë? Po, më pëlqen shumë të fishkallej gjatë punës. Po, mirë, më falni. Pash një tukan edhe një majmun kacavjerës. Pa i ka ngurësht. Të rithërim, sa shurëm që bënë. Fire! Ke bërë ndonjëherë një rrotullim të dy fish në reshiu? A ke fluturuar ndonjëherë rreth vetë timës? Është fantastike! Mirë se vjen në galan e madhe të galopit. Princesh, kam pritur me padurim të kaloj kohë me ty dhe... Edhe unë, Ziz. Mirë mbrëma. Mirë se vini në gala. Ja, përse unë... zonja, gëzohem që ju shoh përsëri. Me sa duket që të arrit flas me princeshën, duhet të bëj një magji më vete. Bëra shitjen e parë që në minutën e parë. E dyta, e katërta, e gjashta. Minuta e 16, as një shitje. Nuk ndodhi as pak si e prisja unë. Jam në galan e madhe të galopit. Por nuk qenë ka si që ndërova unë. Nuk e kisha imagjinuar as pak kështu. Mirë mbrëma, gëzohem. Faleminderit që erdhët. Së është kjo ajo që shpresoja? Kjo nuk është një shoqëri e mirë. Kjo nuk është ajo që dëshiroja. Ja, kam pritur gjithë jetën time. Për këtë qasht, dhe nuk do të lejoj që... Në ik pa e shijuar. Edhe si kur të jetë gjëja e fundit, do t'a bëj këtë mbrëmje më të bukur deri më sot. Thjesht duhet të jesh më e guximshme, si thot si ca e Hakimit. Më vjen shumë keq që ju tremba miqtë e mi. Por, do të iki tani. Ndaj mund të dilni. Të kapa! Mos të trem, të premtoj që s'do të lëndoj. Dua vetëm që të bëhem shoqja jote. Mua më duket ide e mirë. Jepi Ylber, nëse nuk të vën re, atëherë do t'i detyrosh ti të dallojnë. Thjesht jepi një mundësi, Rarity. Cilësit e ti do të shfaqen një ditë mjafton të bësh durim. Zonja Rarity, ndalo! Prince Blueblood! Sa fisnik. Askush do donte të rëshiste. Po, askush do të donte. Këtë problem do ta zgjidh manteli dikujt. Sigurisht që po.
Mbliduni që të qi! E di unë se ç'duhet që të shkundni pistan. You reach your right hoof in, you reach your right hoof out, you reach your right hoof in, and you shake it all about. You do the pony pokey, meeting lots of folks with clout. That's what I'm talking about. You step your left hoof in, you pull it right back out. You step your left hoof in, but you better help him out. You do the pony pokey, but you'd find a different route. That's what it's all about. You kick your back left in, you pull your back left out. You reach your back left in, just be brave and have no doubt. You do the pony pokey, feeling like you're gonna pout. That's what I'm singing about. You tilt your head in, you tilt your head out. You tilt your head in, then you shake it all about. You do the pony pokey, even though your date's allowed. You're better off without. You stomp your whole self in, you stomp your whole self out. You stomp your whole self in, and you stomp yourself about. You do the pony pokey, and you give a little shout. That's what I'm talking about. You do the pony pokey, you do the pony pokey, you do the pony pokey, and that's what it's all about. Yeah! Zënjosh, kjo nuk është nga ato lloj festash. Oh! Ata nuk duan fest. Këta poni duan një fest! Dy mollë të skuqura, të lutem. Dy mollë të skuqura, me njëherë. Kushtojnë $4. Duhet të paguaj unë, apo jo? S'ka gjë rariti, zërë se më pagove. Faleminderit, mollëmbla. Të paktën një poni këtu e di se ç'është mirësjellja. Mollë të skuqura, petulla, mollë sheqiri, buzët e mia mbretërore prekën ushqime të rëndonta panairesh, po shkoj te tryeza të marr disa antipasta. Nuk çuditem që asnjë poni se pëlqen ushqimin tim. Ata po mbushin barkun me ushqimet e tyre të rafinuara. Mollët e kopshtit tim janë shumë të mira për këta të ftuar. Do t'i zbukuroj pak dhe do t'ua vërtetoj. Do t'ju kap bukuroshet e mia. Po, sa po një nga ju thosht apo majmunët, apo arin do të prekët të rjetë, do të jenë të mitë! Të mitë! Eja një pra poni! Donit një fest të madhe, atëherë le të festoj! Po, ky po që është rritëm, po, forca, kërceni! Mirë poni të shoqërisë së lartë, ju solla një tortë të shishme për qellsen tuaj tepër të rafinuar. Po hidhet! Ti, zotëri, e princi më i pasjellshëm që kam njohur ndonjëherë. Me sa duket e vetmja gjë mbretërore që ke tjerë se je një gjembi ngulur në mish. Iu, prapso, sapo kam bërë tualetin. Ke frikë se do të ndotesh? Jo, au. Kjo është mundësia ime! Po! Më keq se kaq s'bëhet. Ju do të më doni! Batja! Rariti, këpuca jote prej qelqi. Tani me siguri që princi do të të gjejë. Shkojmë! Hey, Poni Gjo!
Më sill një petull tjetër. S'të duket se ke ngrënë shumë? Një petull tjetër, me më shumë grimca sheqerkash. Xixa e agimit. U bë kohë gjatë që s'të shoh. Hej, si shkoj Galaja? Si shkoj mbrëmja juaj më e bukur? Kjo pas ka qenë mbrëmja juaj më e keqe. Ashtu ishte! Shpresoj vetëm që princesh Celestia të mos jetë mërzitur që i shkatëruar mbrëmjen. Galaja e madhe e galopit më e bukur deri më sot. Princesha Celestia! Të më falësh, princesha, por kjo mbrëmje ishte të mërshme. Oh, Xixa Agimit, Galaja e madhe e galopit është gjithmonë e tmerrshme. Ashtu? Ja, përse u gëzova shumë që do të merrnit pjesë të gjitha ju. Shpresoja që ju ta gjallëronit pak festën, edhe pse mbrëmja nuk shkoi siç e kishim planifikuar. Jam e bindur që përfundimisht ajo s'doli dhe aq e keqe për këtë grup shoqësh. Ke të drejtë, princesh. Miqt kanë aftësinë që edhe kohët më të këqija t'i kthejnë në kohë shumë të bukura. E vërtet, se shoqërohesh me miq, Bisedon! Se qesh me ta! E ke fjalën pikërisht për ato që doja të bëja unë gjatë gjithë kohës? Po, Spike, kishe të drejtë. Edhe pse mbrëmja jonë ishte aq e tmerrshme, tashme që u mblodhëm të gjitha bashkë, ndihemi shumë më mirë. Në të vërtet, këtë takime bëri mbrëmjen më të